Për udhëtime dhe luks, universitetet shpërdorojnë paratë e kërkimeve shkencore. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Universitetet shtetërore kanë shpenzuar për kërkimin shkencor një shifër qesharake prej 18.000 eurosh, krahasuar me vitin e shkuar ka një rënje prej 20.000 eurosh. Për zërin libra dhe publikime janë shpenzuar nga të 6 universitetet së bashku 91.500 euro, me një rënje prej 76.000 euro nga viti para ardhës. Për karburant automjetesh janë shpenzuar 121.500 euro, pra duket se drejtuesit e universiteteve nuk ja kanë hequr vetes luksin e të udhëtuarit edhe pse mësimi ishte online dhe kanë shpenzuar karburantin e shtetit. Për dieta dhe udhëtime në një vit ku bota ndali universitetet kanë shpenzuar 147.000 euro, kurse shpërblime dhe honorare 3.2 milion euro, me një pritje prej 723.000 euro nga viti para ardhës, kurse në një vit pandemie ka një realitet absurd, rreth 130.000 euro më shumë shkojnë për ruajtje godinash, në një shumë totale 1.9 milion euro, ku objektivin kryesor ka kërkimin shkencor, për të cilin do të ishte një gjimnazi avancuar. Në këtë godin ku paguhet 1.9 milion euro për ta ruajtur dhe 17.000 euro për kërkimin shkencor nga paratë e studentëve. Një raport dramatik funksion objektiv. UT ka shpenzuar 260.000 euro për kamera sigurie. U shpreh Migen Qiraxhi nga qendresa qytetare. Të gjitha këto fakte të dokumentuara i shtojnë dyshimet për të kuptuar se çfarë ndodh me paratë e studentëve. Është e qartë se me to abuzohet. Ulet komunikimi, rriten zëra, shpërblime honorare, udhëtime dhe dieta në vlerën 100.000 euro. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.